Edhe presidenti i Republikës rreshtohet për krah atyre që kërkojnë hetim mbi gjyqtarët që e shpëtuan drejtë ndajtin nga burgimi i përjetshëm, por Ilir Meta zgjedh t'u referohet ndërkombëtarve dhe jo dy ministrave Gjona e Lishaj. Mbështes fuqimisht reagimin edhe thirrjen e ambasadorit Bashkimit Evropian, zotit Soreka, që PLG dhe prokuroria e përgjithshme të vijnë në lëvizje për të vlerësuar dhe për të verifikuar dhe të vërtetuar çështjen fjalë. Kur mazhuranca ka rrëzuar dy kandidaturat e presidentit të Republikës për kreun e kontrollit të lartë të shtetit, Viktore Tushën dhe Berisha Qirin, syt janë tek emri i tretë që do të propozoj Ilir Meta. Presidenti ka këtë përgjigje kur u pyet nga gazetarët nëse do të propozoj emrin e përfolur së fundmi, atë të Anastas Angjelit. Unë jam i bindur që të gjitha zgjidhjet dhe propozimet e presidentit të Republikës synojnë forcimin e institucioneve të pavarura dhe gjithmonë këtë gjë do të synojnë. Synojnë forcimin e sundimit të ligjit në vend dhe jo të sundimit të shumicave. Faleminderit.